Propozim buxheti për vitin e ardhshëm është zhvillimor dhe do të përgjigjet sfidave me krizën energjetike dhe pandeminë me COVID-19, thot Ministri i Financave Fatmir Besimi, duke arsyetuar propozimin për arkën shtetërore. Parashih që të jetë 4.4 miliard euro, ndërsa të ardhurat të jenë 3.8 miliard euro. Deficiti është projektuar në rreth 540 milion euro, përkatësisht 4.3% nga brutoprodhimi vendor. Ministri Besimi prezantoi 4 qëllime themelore të buxhetit. Propozim buxheti 2022, duke u bazuar në këtë kontekst të lartë të përmendur, fokusohet në arritjen e këtyre 4 qëllimeve. 1. Vazhdimi i kujdesit për mbrojtjen e shëndetit të popullatës. 2. Rimërkëmbje ekonomike dhe përshpejtimi i rritjes ekonomike. 3. Rritje investimeve gjatë zbatimit të njëkohshëm të konsolidimit fiskal. Dhe 4. Financimi pandërprer i funksioneve themelore të shtetit dhe përkraje reformave në gjysor dhe integrimeve euroatlantike. Opozita me njësër kritikash se buxheti nuk është zhvillimor real dhe nuk ka parapar masa për ballafaqim me krizën energjetike. Историски највисок, нереален, неразвоен со многу непродуктивни трошења. Најголемиот буџет досега дури 4,4 милиарди евра. Во овој буџет владата не предвидела пари за справување со последиците од енергетската криза, која долго време ја игнорираше пред да стане работата посериозна. Граѓаните се оставени сами на себе. Додиме дел по дел. Ова е буџет со висок буџетски дефицит од 4,3% или 545 милиони евра, кој ќе донесе рекорден јавен долг од 65,9% од бруто домашниот производ. Дебати по буџетот до тогаш може шум се 5 дит, пас чка прите гјат јавës се вјен të vendoset për votim para deputetëve.